Pastrimi i afro 240 km kanali Vadice, të papastruar për 25 vjet me radhë, vënja në punë e rezervuarve dhe ndërtimi i rrugëve parsore, dytësore si dhe ndihma konkrete për zhvillimin e sipërmarrjeve të agrobiznesit, kanë qenë angazhimet e kandidatit socialist për bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako. Ai është takuar me fermerë të zonës së Katundit të Ri, ka vizituar një prej plantacioneve me agruma atje dhe ka deklaruar se bashkia do të jetë gjithnjë në mbështetjen e tyre. Unë do t'i ftoja gjithë buqit që kanë këto toka, t'i drejtojmë drejt kësaj kulture, sepse ka ardhur momenti që t'jemi jo kuturu, por të dim çfarë duhet mbjellim nga eksperienca e gjithë secilit. Bashkia e Durrësit do t'jetë në vëmendjen tuaj dhe do t'ju mbështesi në gjitha këto iniciativa, duke krijuar kushte lehtësuese dhe mbështetje për gjithë buqit. Është shumë e rëndësishme toka bujqësore, e kemi këtë të dhënë nga natyra, duhet ta shfrytëzojmë për rritjen ekonomike të çdo familje. Duke shpjeguar më tej vizionin dhe projektin konkret për zhvillimin e bujqësisë, kandidati socialist Dako foli më tej për nismën e krijimit të inspektoriatit të arave, si një nga instrumentet e rëndësishëm për lehtësimin e procedurave për pastrimin dhe vaditjen e tokave bujqësore, si edhe rikonstruksionin e rrugëve që çojnë në parcelat bujqësore.